Gotat për çajin e Rusit janë bërë gati. Me këtë pije, po pritet në mramur kandidati a AK-s për të parin e Prishtinës, Arber Vlahio. E mysafiri, para se tullet, ndanë dy fjalë me banorët. Po na pëlqejnë dhe fjalë bisedat juve, dhe fëshatat juve, besa dhe të kryetarit të unë të thanë tashtë, shumë të unë pëlqyje, nëse mi mësu me pas një heroj gjallë. Në vesh të vdekti, dëjnë se a e zbëzonë heqë, qështë të thushtë e vërët, a e zbëzonë heqë. Në mes të bisedës, u bashkan gjitët edhe ky banor. Gjithë këtyre njerëzve u premtoj se do investoj në turizm e bujqësi në rast se fiton. Po tem tre fishimi i bugjetit komunës për bujqësin është filimi dhe kjo do të bëhet në çdo vjetë. Vlahiu duket se më parë nuk ishte në dieni për problemet e banorve të kësaj zone, para kësaj vizite. Ska heq ujë në karton, se ujë dhe të pishëm, apo ska ujë? Nuk jenë, s'kena në visjet. Nuk jenë. Jo, të burët, na jemë kartonorë shumë bropë. E dikën në fshatin Busi, ardhja në konak e Vlahiut e gëzoj fort. Ardhja jote për mua është shumë seni një keshënër. Pasi më parë u ankua se nuk e vizitoj as kush. Gjusht thashënë për kryetorin pa marrë për asyrë, më kalon 10 ditë livad plus bëra. Ndryshën nga kunder kandidati ti që endet me makin të thjesht, Selim Pacolli i AK-rës përdor një makin më luksoze. Por as ky nuk u anë shumë me makin. Ja mësyu këmb tregut me shumis të kryeqytetit. Këtu disa nga tregtarët e pritën mirë, kandidatin e AK-rës për të parin e Prishtinës. Urimi i shoha fitoria se të fitu me ekipën gëda. E kë, u tregua gogja i afërt me afaristët gjatë vizitës. Cila që jëllo kërkesët i? Kërkesët lankesat, mi ka thënë. Kërkesat të në mos porë, jënë të bëtë një statusin e tregut. Premtoj se gjithë shka do ndryshoj në këtë treg nëse ky bëhet kryetari komunës Prishtinës. Po do që për të mëtë më këna me ndërtuve që të treg, po ka mu inicuve ndërtimit. Gjatë ecjes, unë ndihmoj edhe punëtorve. Nga këtu nuk u largua pa dhën edhe një premtim. Premtoj që buxheti i komunës Prishtinës mbrana mandatit tim do të jetë 200 milion euro. Minimumi do të jetë 200 milion euro. E kundër kandidati Vllahiut e Selimit, Arban Abrashi i LDK-s, para përfaqësuesve të bizneseve, prezantoi planin 13 pikësh për zhvillimin ekonomik të Prishtinës. Reformimi i sistemit të tatimit dhe taksave, qyteti mirëpritjes, zona vjetër e Prishtinës është e paraqitur këtu, mundësit për partneritet publiko-privat, inovacion dhe TIKOM. Edhe të premtën, sikur një ditë më parë, në krah të Abrashit ishin kryetari i partisë e disa deputet të LDK-s.